Kryeni për akte se zonit të verës shtojt rëziku edhe nga kafshimi gjerprinjve, por nga shërbimi spitalor thonë se kanë serum të mjaftuoshëm për kafshim nga zvaranikët. Rritja temperaturave ka shtuar edhe lëvizit e zvaranikëve. Edhe në parkun e Gërmis, që është shumë i frekuentuar nga qytetarët, kam filluar të duken edhe gjerprinjt. Të pak të në kështu, thonë qytetarët që frekuentojnë këtë pjesë. Një nga ta i cili ka hasur në gjerprin, është edhe Agim Paca, por me gjithatë thotë se kjo nuk duhet të shihet, si shqetësim nga pushuesit. Diku ka 30-40 vjetë që jam në Gërmi, mui me thonë që 10-15 era, 20 herë kam hasë në gjerpri, po kur do një rezik nuk më kanë paracit. Njesër mund të ndodhë që ndoshta të kemë do një kafshim, po ajo mund të jetë gabimi im, po jo i gjerprit. Kur hecë, hapi sytë edhe mos hecë jashtë shtegut. Edhe disa qytetarë të tjerë thonë se shpesh dalin në shëtitje në Gërmi, ku edhe dyshohet se mund të ketë gjerpërinë helmues. Kujdesi është nivel, duhet më përqendru pak edhe në kujdese, mali ka gjithka, edhe duhet më kujdes, ku për shkel, ka për hen, ku për del, prapë që knasi është në këtë gjerpërinë me shëtit, me pas ajer të pasër, edhe me sheju pak, në gjerëvimin e Gërmis, parkët Gërmis. Nuk e sho që jemi të rezikum. Normal është, natyra është, ka dhe gjarëpri, edhe ka edhe sa tjera, po për të rezikum une nuk e sho që është dikush. Edhe me parë në rjetet sociale është raportuar që në këtë pjesë dyshohet për disa llojet e gjarprinjeve mjaft helmues. Lidhur me këtë, RTK në një përgjigje me shkrim nga ÇKUK, i cili njofton se shërbimi farmaceutik i ŞSKUK-s ka serum të mjaftueshëm kundër helmimit të mundshëm nga gjarprinjt dhe furnizimi në klinikat e ÇKUK-s dhe spitalet e përgjithshme është i kënaqshëm.